Qëllimi është konsultimi me gjitha aktorët. Komisioni Reformës Zgjedhore u mbledh në një seancë publike sërish online dhe rënë ditë kishte dëgjesat me përfaqësues të gjitha partive politike që kanë propozime për ligjin e ardhshëm të zgjedhjeve. Ne jemi për një proporcional kombëtar. Ju thoni që kjo do ndryshim kushtetues, ne e dimë mirë këtë punë. Atëherë themi që këtu të paktën të bëhen 3-4 zonat mëdhaja elektorale, që kjo s'ka nevojë për ndryshim kushtetues, që ligji të punojë kudo. Edhe në përqarqet e vogla, si Gjirokastra, Kuksi, disa janë me 3-4 deputet. Ne kemi parë që për shkak të ndarjes rajonale, për shkak të formulës zgjedhore, ka sjell një deformim, sepse ne do të jemi nga të paktat vende që e quajmë veten demokratike, që ja garantojmë të drejtën e votës të burgosurve, edhe kur këta kanë kryer krime monstruoze, dhe ndërkohë ja heqim të drejtën e votës studentëve që lëvizin nga një qytet në tjetrin. Sepse nuk e lejojmë studentin që vjen nga Vlora apo nga Korça në Tiranë që të votojë në Tiranë dhe i heqim të drejtën e votimit shqiptarëve që jetojnë në diasporë. Minoriteti duke u nisur edhe nga përvoja që kanë në shtetet e tjera të rajonit edhe të Evropës, të ketë vendet të paracaktuara në parlament. Së pari ne kërkojmë që komisionet zgjedhore të jenë të depolitizuara. Mos përfaqësohen nga partitë politike. Kemi shprehur se jemi patjetër të hapur për listat e hapura, vendim të cilin e ka marrë dhe gjykata kushtetuese. Në mbledhjen e kaluar u dëgjuan organizatat e shoqërisë civile, të cilat kërkuan rregulla të forta për të garantuar barazi të votës në territor, shmangje të korrupsionit elektoral, masa kundër shitblerjes së votës dhe ndarje të qartë të përdorimit të administratës shtetërore si mekanizëm për të fituar vota.